Zonja kryetare, kur të shqyrtojmë, kur ju të njoftoni që do shqyrtojmë kërkesën që ne kemi paraqitur për ndryshim merendi dite, pa diskutim që do marim fjallën për diskutu për atë kërkesë dhe për gjithë argumentat që prezantoi para kohe kolegja. Kam bërë një kërkesë procedurale, të pezullohet seanca, thirrë përgjesin e të dy aferave që kanë ndodhur në 4 ditë dhe që kanë tronditur gjithë opinionin publik, e për sëris të mos fshijet pas Rahman Rajes dhe Arben Ahmetajt, është përgjesi e ti edhe rasti i Krujës, edhe afera inceneratorve, dhe duhet vi në parlament i jap llogari deputetve, i jap llogari qytetarve. Nuk mund ta kaloj në heshtje, duke bërë sikur po zil hallet e gjithë botës, ndërkohë që s'ka zil akoma hallet e korrupsionit vetë qeveritar. Ka formu një grup parlamentar aktualisht në Burg, po pret formoj një grup tjetër, dhe viktu të nasqaroj qoftë rastin e Krujës, qoftë rastin e aferës inceneratorve. Nuk është përgjësi individuale e përsëris e Arben Ahmetajt ajo që ka sjell prokuroria. Ai mban përgjësi sigurisht penale, po ka një përgjësi politike. Është gjithë qeveria e përfshirë në atë aferë, shof Elisën që ngrej dorën, i sugjeroj të mos e marë fjallën, të mos e marë fjallën, i sugjeroj, sepse pastaj do duhet hymë të përmbajtja e kërkesës që ka sjell prokuroria. Ajo është një aferë që përfshin Edi Ramën, qeverinë e tij. Të vi zotria këtu, të lërë kafet që është duke pi në zyrë edhe negociatat në distancë me Arben Ahmetajn, të vi këtu të japi llogari për të dyja aferat. Pas asaj, kalojmë pastaj tek shqyrtimi i kërkesës për ndryshim të rendi ditës. Në fakt, zoti Bardhi, kemi kaluar tek shqyrtimi i kërkesës. Jo, nuk kemi kaluar akoma tek shqyrtimi. Po patjetër, do vazhdojmë me rendin e ditës. Nuk kemi kaluar akoma. Paraqita dhe opinionin ton. Jo, nuk kam paraqitur asnjë opinion, sepse kam bërë një kërkesë për para nisjes së seancës. Edhe një herë, po vazhdojmë me seancën. Atëherë, po të kërkoj në përputhje me nenin 47.1 që thotë antarët e këshillit ministrave e kam për detyrë të marrin pjesë në seancë plenare kur kërkohet nga deputetët. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kërkoj prezencën e një antarit të këshillit ministrave, konkretisht kryeministrit të Republikës Shqipërisë, në seancë plenare. Kam bërë një kërkesë procedurale, pa u shqyrtuar kjo, nuk mund të kalojmë pikat e tjera të rendit të ditës. Shqyrtojmë njëherë të kërkesë procedurale, pastaj kalojmë të kërkesa që kemi bërë për ndryshim të rendit ditës. Faleminderit. Po, zonja Spiropali.